Në Shqipëri, ambasadori amerikan Donald Liu dhe ambasadori e delegacionit të Bashkimit Evropian Romana Vlahutin biseduan sot me deputetët e opozitës lidhur me reformën në drejtësi. Ambasadori Liu tha pas takimit se pret që Partia Demokratike të luaj rolin e saj. Të dy përfaqësuesit e lartë diplomatik po nxisin miratimin e shpejtë të reformës, ndërsa kryetari demokrat Lulzim Basha theksoi se më me rëndësi është produkti se sa koha. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton nga Tirana. Vizita e sot në selinë e Partisë Demokratike përmbylli serinë e takimeve me grupet parlamentare. Dje dy ambasadorët diskutuan me socialistët dhe lëvizjen socialiste për integrim. Në mbledhjen e sotme me demokratët mungonte ish-kryeministri Sali Berisha, ndërsa një tjetër figurë e kësaj partie, ish-kryetaria e parlamentit Josefina Topalli, e la në mes takimin. Zonja Topalli ditët e fundit kishte shprehur rezerva për pjesëmarrjen e ambasadorëve në mbledhjet e grupeve parlamentare, ashtu si kundër dhe disa të tjerë nga opozita. Duket se për t'ju drejtuar pikërisht këtyre kritikëve, por dhe për të vënë theksin të angazhimi i vendit të tij në këtë proces, ambasadori amerikan Donald Liu pas takimit u shpreh se "Unë përfaqësoj një vend që për mëse 100 vite ka luftuar për të mbajtur Shqipërinë sovrane, demokratike dhe të sigurt. Dhe në 25 vitet e shkuar, ne kemi punuar së bashku për të arritur gjëra të mëdha. Dhe a fundin e komunizmit, fitoren e luftës në Kosovë dhe anëtarësimin në NATO." Ndërsa fjalia e fundit e ambasadorit Liu ishte një thirrje direkte drejtuar opozitës. "Partia Demokratike ka luajtur një rol vendimtar në historinë postkomuniste të Shqipërisë dhe presim që kjo traditë të vazhdojë në kontekstin e reformës në drejtësi." Mbledhja me demokratët zgjati dy fishin e atyre me grupet e tjera parlamentare. Sipas ambasadores Vlahutin, "This was a very good, very ishte një diskutim shumë i dobishëm, i mirë dhe i konstruktiv. Besoj se sqaruam disa çështje që nuk ishin të qarta më parë. Por më e rëndësishme është që kemi rënë dakord se jemi partner dhe aleat për të mirën e Shqipërisë dhe që në ditët në vijim të gjitha energjitë do të përqendrohen që të mundemi që kjo reformë të përfundojë." Jo vetëm ambasadori Vlahutin, por dhe përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian kanë bërë të qartë nevojën që reforma të miratohet përpara pushimeve të verës në mënyrë që Komisioni Evropian të ketë mundësi të rekomandojë hapjen e bisedimeve të antarësimit me Shqipërinë. Edhe ambasadori amerikan ka propozuar që diskutimet në Komisionin e Reformës të mund të mbyllen brenda muajit e më pas në qershor parlamenti të votojë paketën e ndryshimeve kushtetuese. Dhe në mbledhjen e sotme mësohet që ai tiket mëshuar nevojës që procesi të mos zvaritet. Por për kryetarin demokrat Lulzim Basha, "Nuk është aq e lehtë sa që mund të mendoj dikush. Është e vështirë, ndaj dhe ka zgjatur. Dhe mund zgjas, sepse në fund fundit rëndësi ka produkti dhe jo koha. Rëndësi ka standardi europian nga i cili Partia Demokratike dhe unë personalisht nuk tërhiqemi dhe për cilin nuk bëm asnjë kompromis. Një produkt skarco, nuk të bëm punë kur të arrish të kafati, se ata që gjykojnë nuk gjykojnë mbi afatin, gjykojnë mbi produktin." Në takim mësohet se Zoti Basha ka ripërsëritur shqetësimin dhe mosbesimin e thellë për sinqeritetin e shumicës në këtë proces, duke i mëshuar idesë përsëritur dhe publikisht për moskapjen e sistemit nga politika. "Reforma nuk është një copë letër, por reforma është zbatimi i saj përballë një oligarkie", tha Zoti Basha. Këtij shqetësimi duket se ju përgjigj ambasadori Vlahutin kur tha se implementation of the reform. "Zbatimi do të jetë një rëndësitet e të madhe, në veçanti për Bashkimin Evropian dhe ne do të sigurohemi që do të ketë një mekanizëm shumë serioz vëzhgimi e të sigurohemi që ajo që është shkruar në letra të bëhet realitet." Teksti i ndryshimeve kushtetuese është rishikuar pas rekomandimeve të Venecias nga ekspertët e misionit amerikan të ndihmës ligjore, OPDAT dhe atij europian Euralius. Ambasadori amerikan Donald Liu e mbështeti publikisht variantin e propozuar e për të cilin palët tani më ka nisur shqyrtimin në përnend. Për Zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.